You don't. Do të flasim pak tani, ashtu siç e zbuluam pak më parë, për Margot Robbie. Është vetëm 32 vjeç dhe imagjinoni se çfarë suksesi ka arritur deri më tani në jetë. Un jam 29. Edhe do më thëmë është e momenti që reflekton me vetën. Sa rënde dhe dhe ti më erdi keqë për vetën. Po më shqiti e këshu si gjinafqë. Po të shukaj me keqardi. Dhe e kalojmë këtë piesë. Edhe është një gafore. Unë nuk jam një gafore. Jam i lundur që dashë më kam i diçka. Është e çuditshme sepse kemi pasur edhe shumë astrolog këtu në studio, të cilët kanë thënë që është viti gafores. Gafore do jenë me shumë fat. Kemi një fitues Big Brother i cili është gafore. Shohim që Margot Robbie ka korur shumë suksese këtë vit, gjithashtu si një gafore, dhe me sa duket vërtet që nga viti gaforeve. Është rasti kur astrologjia del që ka diçka të vërtetë në këtë mes. Ne mund të dim shumë gjëra për Margot Robbie nëse thjesht e googëllojmë dhe shohim Wikipedian, por janë disa fakte shumë interesante që ne vendosëm t'i sjellim këtu për ju, dhe njëri prej tyre është ai që më çuditi më së shumti, që gjyshrit e Margot Robbie ende nuk e kanë parë The Wolf of Wall Street. Mendoj se të gjithë ne e kemi parë, dhe kur je një aktore me famë botërore, ti e bën atë ujdin me veten që hey, njerëzit ndoshta do më shikojnë dhe pak të zhveshur. Po, ose në disa skena të papërshtatshme. Dhe je dakord me këtë gjën, por në një deklaratë mamaja e bukuroshes tha se ajo ishte okay me faktin se Margot do ishte e zhveshur në filmin Wolf of Wall Street, por ja kishin ndaluar gjyshërve që ta shikonin, ndoshta për të mos prishur atë imazhin e mbes. Edhe në fakt nuk është vetëm çështja e të zhveshurit, po ai film ka vërtet disa skena të çmendura, jo domosdoshmërisht në aspektin erotik. Megjithatë, një skenë e çmendur në aspektin erotik është, për të gjithë ju që e keni parë, po e zbuloj tani, është se në një skenë kur ajo është në një dhomë duke u zënë bashkë me Leo DiCaprio, ka një moment erotik ku ajo është përballë bashkëshortit të saj. Dhe a mund ta them, besoj hapni një moment këmbët, dhe kjo skenë është e xhiruar pa të brendshme, duhet ta themi, që të bëhej sa më reale. Pra imagjino se ku ka shkuar Margot Robbie. Dhe prandaj shohim atë surprizimin dhe shokun në fytyrën e Leonardo DiCaprio. Do të thënë që të jemi të qartë, publiku nuk shikon asgjë sepse skena është realizuar në atë kohë. Por Leo shikon gjithçka dhe kjo mund të themi që e ka ndihmuar shumë që ta bëj atë reagimin më mirë. Faktikisht Margot ka qenë tap gjatë xhirimeve të skenave, të cilat janë pak eksplicite, dhe thotë se ka pirë 3 shoca tequila në orën 9 të mëngjesit përpara se të xhironte, kështu që ndoshta nuk e di nëse këtë vendimin e të brendshme e ka marrë. E ka marrë esëll apo në efektin aty të tre shocave. Mendoj në efekt, por është një sekret që e di vetëm Margot. Po, po ka edhe një gjë tjetër, ideja që kur është bërë castingu i filmit, domethënë Margot e ka goditur me shpull DiCaprio në të vërtetë. Madje ishte një goditje e fortë dhe Martin Scorsese thotë që ajo pati një reagim që wow, çfarë bëra godita Leo, dhe me siguri tani gjithçka do marr fund. Dhe në fakt Scorsese tha që ishte pikërisht ajo shpull që më mbushi mendjen se ajo është perfekte për atë rol. Duhet të thënë se edhe kimia e të dyve është shumë e jashtëzakonshme, dhe un kam përshtypjen që thell diçka edhe mund të ketë pasur një flirt, se nuk besoj se ka qenë ndonjë marrëdhënie, po kimia e tyre është e jashtëzakonshme. Unë ditë them që Leo ka dalë shumë i surprizuar nga ky shërbim. Ja, ajo është e sigurt. Mirë, Margot Robbie, se neve le të themi e objektifikuam pak me këto gjëra që diskutuam deri tani, por është një aktore shumë e talentuar, dhe kjo gjë dallohet nga filmi I, Tonya, që është një film i bazuar në histori të vërtetë, dhe mendoj se i ka shërbyer jashtëzakonisht shumë Margot Robbie, për arsye se kur je një vajzë shumë e bukur që përmbush thuajse çdo kriter nga ato të Hollywoodit, njerëzit mendojnë se ka qenë shumë e lehtë për ty që të arrije ato që ke arritur dhe të çaje në botën e kinematografisë. Dhe fatkeqësisht ndodhe kjo gjëja që ti punsohesh vetëm për role si ajo vajza e bukur, dhe nuk të japin këto role të protagonistes e cila duhet vërtet të aktroj. Por Margot Robbie i hodhi poshtë gjitha këto paragjykime, dyshime, kur luajti filmin I, Tonya, si Tonya Harding, një patinatore akullin, nuk e di se a i themi kështu në Shqip, ice skating, patinatore profesioniste, e cila kishte gjithë jetën e saj që trajnohej pafundësisht për të qenë më e mira në sportin e saj, dhe teksa kthehet me ish bashkëshortin problematik që kishte në film, ndodh që në mënyrë që të fitonte dhe të ishte e para, zgjedh, dhe kjo është ende një teori konspirative në Amerikë, dhe prandaj po bëhem pak ndoshta violent e dhunshme në radio sot, por zgjedh që në mënyrë që të fitoj ti thyej gjujt
konkurrentes së saj më të madhe. Mm-hmm. Dhe po e them vetëm se është e bazuar në një histori të vërtetë dhe është një histori që ka shokuar Amerikën anë mban. Po megjithatë nuk është provuar realisht që kjo e ka bërë këtë gjë. Në gjyq mbetet akoma një teori. Është një gjyq i cili le të themi ka mbetur deri diku i hapur, mm-hmm. është gjetur që fajtori ka qenë ish bashkëshorti i saj dhe roja e saj e sigurimit, por Tonja nuk dihet nëse ka dorë, po themi drejt për drejtë. Tani kur dy personat e tu më të afërt janë gjetur fajtor, po, po. Të thotë që veti deri diku. E ke dhënë një urdhër, në po, thonjë. Edhe na bën vërtet të kuptojmë atë ideologjinë se çfarë njerëzit bëjnë për të arritur që të jenë të parët, për të mposhtur dikë. Ndonjëherë kur je në një sport profesionist dhe ke punuar gjatë gjithë jetës tënde për të qenë i pari, ndodh që kjo gjëja të bëhet qëllim jetë dhe nuk të interesojnë pasojat ose gjërat që ndodhin. Okej, okay, shumë e bukur historia. Jemi edhe në një film për të vjuar më pas me pjesën tjetër. Është Fokusi 2015-s me Will Smith. Bëhet fjalë për një mjeshtër të mashtrimit ku merr nën krahun e një vajzë tërheqëse dhe shumë interesante siç është Margot Robbie, e cila quhet Jess. Pasi fillon ai mëson ato triket, po themi ato sekretet e mashtrimit, fillojnë një romans mes tyre, por gjërat vjen një moment që një mashtrues nuk mund t'i pranojë të gjitha, po kuptonte që ajo po bëhej në fakt më e mirë se vetja e tij dhe në këtë moment ata ndahen. Shumë vite më pas, teksa Will Smith në rolin e tij po planifikonte të bënte një vjedhje spektakolare në Buenos Aires, papritur shfaqet ishte dashura e tij para 3 viteve, të cilës i kishte mësuar të gjitha sekretet e mashtrimit, por ajo nuk ishte më e njëjta, ishte bërë një super yll edhe një femër fatale, po të themi që kishte ndryshuar shumë gjë, ishte me një dashur të ri, me shumë para, dhe këtu pastaj fillon sërish një gjë mes tyre, rrugët e tyre bashkohen prapë, por se çfarë ndodh? Mesazhi është mos i mbani partneret afër asaj që ju jeni duke bërë, se mund t'ju vjedhin zanatin. Po, edhe mund të bëhen më të mira se ju. Është performanca jashtëzakonshme dhe një nga ato role ku Margot Robbie është shfaqur më e bukur se kur, përveç lojës së saj shumë të mirë aktoriale. Kemi edhe dy filma të tjerë, po do i zbulojmë pas pak. Një tjetër performancë e shkëlqyer e Margot Robbie, ndoshta një nga më të mirat e saj, është roli si Harley Quinn te Suicide Squad i vitit 2021. Është një rol i paharrueshëm në fakt, se dashura e Jokerit u luajt me një sukses shumë të madh nga Margot Robbie dhe një mënyrë shumë të çmendur. Jo vetëm kaq, por shikojmë se si personazhi i saj ka një ndryshim thelbësor në fakt kur u luajt nga Margot Robbie, qoftë edhe në pamje, ajo në fakt u shëndrua edhe në një ikon për shumë njerëz dhe blogere, të cilat filluan të bazoheshin ndoshta edhe te personazhi i saj, sidomos për Halloween. Kam parë që shumë vajza kanë zgjedhur të përdorin pikërisht lukun edhe dukjen e Harley Quinn. Përveç kësaj, po themi ajo solli një autenticitet te ky personazh dhe tashmë ne e identifikojmë Harley Quinn vetëm me Margot Robbie. Kjo do të thotë se sa i suksesshëm ishte filmi dhe performanca e saj. Krahas shumë aktorëve të tjerë interesante tek ky film, si John Cena, Pete Davidson e të tjerë, por padyshim vëmendja është rrëmbyer nga Margot Robbie. Mua në vetvete nuk më pëlqen shumë Suicide Squad, por Harley këtu është e jashtëzakonshme luajtur nga Margot Robbie. Edhe aq shumë u pëlqye nga publiku sa më pas u bë Harley Quinn Birds of Prey, që i dedikohet pikërisht vetëm Harley Quinnit, luajtur normalisht nga Margot Robbie, dhe mendoj që është shumë emocionuese të jesh një aktore dhe të luash thjesht një rol dytësor në një film, dhe më pas të thonë, hey, ne duam të bëjmë një film për këtë rolin dytësor, le ta shndrojmë në protagonist dhe ti të jesh sërish Harley Quinn. Po, jashtëzakonshme. Por mendoj që ky nuk është filmi i vetëm ku Margot Robbie ka shkëlqyer, edhe kryesisht njerëzit përzgjedhin këto filmat që janë pak si më mainstream. Unë shkoj te këto filmat që janë pak më të pavarur, më indie, siç ishte edhe filmi Babylon, që për mendimin tim nuk duhet humbur, dhe për gjithë ju që nuk e keni parë dhe kërkoni një sugjerim, është zgjedhja e duhur. Ne kemi prezantuar, me sa mbaj mend, edhe herë tjetër ka qenë një premier në Cineplex, por për gjithë ju mund ta shikoni, gjeni ato mënyrat tuaja incognito, dhe flet pikërisht për dekadencën e hyjeve të Hollywoodit gjatë kohës së tranzicionit nga filmat pa z në filma me z, dhe ata që ishin dikur aktorët më të njohur kuptuan se nuk shndrisnin aq shumë kur fillonin të flisnin përpara kamerës. Por mendoj se Margot Robbie në këtë film ka dhënë një performancë të jashtëzakonshme, na ka mbyllur gojën të gjitha tyre gojëve të liga që thonin që ajo është thjesht një vajzë e bukur, dhe më vjen keq përsëri sepse si film është bërë më së shumti i njohur pasi doli një skenë ku ajo flet me
aktorin i cili është partneri i saj në film, kanë një skenë në të cilën debatojnë dhe më pas qajnë, dhe kjo gjëja u bë trend në TikTok dhe më pas njerëzit thanë, "Oh, prita shikojmë pak Babylon." Kur Babylon kishte kohë që kishte dalë dhe ndonjëherë pa çka se ky TikToku ka atë aftësinë të rikthej, të ringjall, t'i japi shumë bujë diçka që ndoshta është bërë vite më përpara, ose qoftë edhe tani siç ishte në rastin e Babylon. Më vjen i ndihmon njerëzit, po më vjen keq dhe që na bën të kujtohemi për dikë, për diçka, për një këngë, për një film, ndoshta pak me vonesë. Ata njerëzit kanë, le të themi, 20 vite që siç ishte Kate Bush që e kishte bërë këngë. Ishte në arrez dhe tani Kate Bush fitoi në 2023-shin një shumë marramëndse. Po, jetës nuk i dihet asnjëherë, por rëndësishme që po themi e mira dhe suksesi triumfon gjithmonë, ndoshta edhe pse më mirë vonë se kur, thonë. E vërtetë, e vërtetë mirë. Po shkojmë drejt fundit, kemi edhe një fitues për të shpallur dhe lëm kështu pas performancat e Margot Robbie. Në fakt un kisha publikuar ose kisha zgjedhur më saktë dhe sigurisht vajzat tona të webit kishin publikuar në Instagram një quiz bashkë me një shprehje të aktorit Brad Pitt, në fakt në rolin e tij tek filmi Inglourious Basterds. Dhe shprehja ishte: "Each and every man under my command owes me 100 Nazi scalps." Është ajo fjalimi i famshëm i Brad Pitt për para ushtarëve të tij, dhe është bora ajo e cila ka gjetur shprehjen saktë dhe është përfituese e dy biletave për në Cineplex. Mendoj që sot ja kaluam shumë mirë bashk, folëm për një aktor që më dhe ideja kemi shumë qejf, prandaj më shumë folëm për pasion sesa për program. Dy premierat i keni në Cineplex. Dhe kështu dëgjohemi sërish të premte në ardhshme. Faleminderit të këndshme. Kalofshi bukur.